Të nderuar teleshikues, sot do të transmetojmë emisionin e fundjavës Sokolteriati midis rreshtave. Do të analizojmë ngjarje të cilat janë në kufit e të pabesueshme, por që fatkeqësisht janë të vërteta. Bëhet fjalë për situatën teje të tensionuar, komplekse dhe të rrezikshme midis Serbisë dhe Kosovës dhe rrjedhimisht edhe Shqipërisë. Duke ndodhur përpara një situate tepër të tensionuar në prag të luftës së tretë botërore, presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump, deklaron. Le ta dëgjojmë. Serbia, Kosovo was going to go at it, going to be a big war. I said, you go at it, there's no trade with the United States. They said, well, maybe we won't go at it. Ndërkohë, këtu qëndron pjesa e pabesueshme e kësaj historie. Dëgjoni se për çfarë është i shqetësuar presidenti ynë Karabush Begaj. I bën thirrje Iranit të ndalojë programet bërtamore dhe balistike dhe të përmbush detyrimet e tij. Pra, nuk ka asnjë lloj ndjeshmërie lidhur me këtë situatë të rrezikshme, megjithëse ka qenë shef i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë, por është i shqetësuar për armët nukleare të Iranit, i cili ndodhet 5000 km larg dhe që do ta zgjidhë ky Karabush me ushtrinë që ka. Por, të njëjtin qëndrim mban edhe kryeministri Edi Rama dhe kryetari i opozitës Sali Berisha. Asnjë prononcim, asnjë ndjeshmëri, të paktën një falënderim ndaj presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i cili për fatin e madh të kombit shqiptar, të ne shqiptarëve të vërtet, që ndjejmë atë dheun, ndjejmë shqetësimet e tij, ai na u ndodh përsëri në krahun tonë. Ndaloi një luftë reale e cila është përsëritur disa herë si shqetësim në këto 4-5 ditët e fundit. Këtë situatë e konfirmon edhe presidenti serb Aleksandar Vučić. Ai deklaron: kohët kanë ndryshuar, ne do ta marrim Kosovën. Një deklaratë tjetër e rrezikshme është edhe se në shtator, pra në mes të shtatorit, ne, deklaron Vučić, do bëjmë një paradë dhe do paraqesim armë të cilat nuk i kanë parasysh as shtetet më të fuqishme. Armë të cilat i kemi bler në fshehtësi. Por, megjithëse ka prononcime të vazhdueshme në media, shqetësimi i kryeministrit dhe sidomos i liderit të opozitës Sali Berisha, i cili megjithëse del ditë për ditë në konferenca shtypi, është masakra elektorale, e cila me rinumërimin e votave tregoi se ekziston vetëm në kokën e tij. Në kokën e tij të sëmur. Por, le të analizojmë se si është realisht situata në Serbi. Për të realizuar këtë, ose për të analizuar këtë, duhet të shikojmë dhe si është situata në klasën politike në Kosovë. Është me të vërtet për të ardhur keq, është tragjikomike që është votuar rreth 44 herë, si askund dhe asnjëherë, dhe kuvendi i Kosovës nuk konstituohet, sepse nuk i doj qefi opozitës. Nuk i doj qefi në këtë situatë dramatike dhe tepër të rrezikshme. Në qoftë se do vazhdohet kështu, dhe në qoftë se nuk do ishte prenoncimi i prerë i Donald Trump, rrezik sot, kryetar parlamenti mund të kishim Radoj Qiqin. E kuptoni? Por në fakt, si është situata reale? Situata reale faktikisht, për fatin tonë të mirë, është në favorin tonë. Është në favorin tonë për faktin sepse u deklarua edhe një herë pra interesimi i administratës amerikane, i shprehur nga goja e vetë numrit 1 të botës, Donald Trump. Por, ka dhe një zhvillim tjetër pozitiv në favor të interesave tonë. Vladimir Putin, presidenti i Rusisë,
ka njohur vendimin e gjykatës ndërkombëtare lidhur me pavarësinë e Kosovës. Çka do të thotë që është një shpull e fortë për Beogradin. Sepse ka ndodhur kjo, sigurisht që Putin nuk ka hallin e Kosovës, por ka hallin e 3 krajinave apo 4 krajinave të cilat kërkojnë pavarësi nga Ukraina. Por, gjithashtu, është një ndërtërheqje veshi për armatimin e fshehtë që Serbia ka bërë Ukrainës. Nuk është çudi që Rusia ta lëshojë Serbinë, për faktin se në javët e fundit lëshoi Sirinë dhe lëshoi edhe Iranin sipas deklaratave dhe gjasave të takimeve të fundit. Por, e thënë më troç, kemi edhe një prononcim nga studentët dhe nga populli në Beograd, të cilët i kanë lënë afat Vučićit për zgjedhjet e reja. Pra, do të kemi edhe zhvillime të tjera kundër Aleksandar Vučić, por që janë në favorin tonë. Shqipëris. Në fund të kësaj analize, desha të theksoj vetëm një fjalë. Falenderit presidenti Donald Trump, i cili e shpëtove kombin shqiptar nga shqiptarët. Mirupafshim.